Bacali, bre. U, Shoban. Po ka përshkon, Mark, shto? Ka përshkojo, me lip men. Që me lip men, pëse mërë? Shka bo? Po jo, bre, kam dal me lip që të djemi kanë 500 punë në përshvesën, jam të i gjete 700 dresh në i hongshin. I hongshin. Ku i ki djemë të baca, Ali? Ku të kanë shku? Nuk e di e dhe në ku kanë shku. Pasha zotin, mërë, se zdi në karë një farë vakte që... Zoti harë një vakte. Ja, ja, qështu ashtë, se vakti për i mesë është të ka artë. Po unë e gjithë po të shoti gjithë kësaj dhe pibe ka ka medzja jemi po hetë. Po që këne e kam udhën me shkaj po ashtë. Ja, ja, në kështu e këse. Ke, a po të ngojnë hitë që pa cali? Djemë të mea? Po te. Sa t'jam gjallon e kanë me ngu edhe kanë me knu. E kur des ta në zoti hajrë një vëllashtë? Ja, që shto vëllaj kena një për juve se ketë katuni folë për juve. Beso që ketë katuni po folin. Po folin, a? Po thonjë, këta janë të partë këtu. E, që ashtu është vëllaj, na... Këta asmi, asmas, as ka pasë. Kur kena, e, që ashtu është, kur kena ra na të partë këtu. Po. Këto nuk ka pasë shumë shpia. Asmas, asmi, s'ka pasë këna i pari. Qashtu po folin. Jo. Po, he, sa unë e shkojti lipi që ato gjeme, doko, delti, kërë kështë e vatë, shumë e tim, ka një kafe, ka një cigare. Pa, s'pa dëronë që ata thmi të leo të vogëli, ka me pakoj, ne, me thmi të vogëli, që është në është. Qashtu. Hajde, hajde, me thmi të mirë. Hani me të mirë, hajde, bacali, hajde me të mirë. Po, s'm kalzove ka pashkon? Po, të kalzove, po, arni se pashkoj djendë mi libën me djallë. Po, po, mirë, falinë. Po, hajde me shme të mirë. Që tre herë vetë, ka i të shku, ka i të shku. Kejtë punë të interesojnë këtina. Qeq. Sa i thevit. Oj, gru! Gruja! O, dreq! Paja me që kom? Oho, qka ki mëre? Mëre, qka po përdet? Mëj, ti e shurdhu kejt pasha një zët. Kanë lonë vesht, kejt! Jo, valaj, nuk jam shurdhu, heq bile. Po të pregadit me hongër atje të bo, jam shurdhu. Ani, mire... A shka ki ti? Qysh be gru shka kam? Qysh ka kam? Te Alia. A ti po? Te Alia erdhën dë burra dhe hinën mëjna. Që? Po, jam ti për cilë që sa. Edhe kur dollën dreshnit, Dullën ketë u kesh. O të përzidi shka ki thuj. E marrë veshën, hajti. Ani, mëre, ani. Tu kesh. Po, ato njerësit kanë punë të veta. Ti qka ki qka po merresh me to? Mirë na dhe mirë, bile. Masë më kalzoti mu, e di une. O të përzidi shka ki thuj, po. Hehe, hajti se i kalzaj qefën e këtëne. Nuk du me po në hasmin tem të më kesh, jo? Hasmin? Po. Pse ti a hasëm e paske ato, a? Po. Prej kurit ti alijen e paske hasëm o burë? Pi prëma, moj gru. Që? Po vakte dan hasëm i mikon me ta. Pse, e jeni myta? A u myta ti unjoni me tjetëri në vrata, qka u bo? Si në vra, po, kotile thevet janë këto ti si nje. Ma drejt që nuk ose këta. Haj lej këto mua vete, pash sotin. Jo lej ti. Apo që është pështujt, po është një zëtë. Hajt, hec, lem se e di fort mirë shkem të bëme. A, shumë po din ti. Këpot? Po hajt më rëpën, shka dush. Ti po më kalëzan mëve. Keshni. Keshni se kam javë fartu në krejt. Qove, me gjalli babas? U qove, bab. A kështë fleti që ajo? Valoj, bab, me nëzi. Gjithë natën trupim ka dhimt. Pse, është me babën? Po, dje që kem livao dhe kem të kosit. I shkon pak si breg. Që ati bile ka funi, kam të smajshin, po me nëzi se sus. U lo dhe shumë, a? Valoj, bab, smet, gjumin gjumë se le kam. Unë në këto vjetët tua, orët qëshëm qësh i kam përnu. Edhe kalin e kam orzugule, për toke e kam për klas. E ti për ne livada që më pas e këputën. E di be bab, 100 herë mi ke këtë thonë ato fjallë. A shka si ti kam thonë 100 herë, pa të lodhën veshti me mgo mua, edhe 200 herë qira ti thamë. Paj nuk ka puna veç me fjallë. Ku ke gjë, shamone?
kesh, bjetë livadat që kesh edhe pak nejta me Balin, djallin e Ramizit. Me Balin, djallin e Ramizit. Po dhe? Se pak ki e shok në parkatone, ki gjithë bash me djallin e Shejtanit, më shoshno. Se be ba po fol që ashtu, Balia nuk është i keq. Aj ba vet, Ramizi, është pak i fështira mua, pet i mirë është. Jo, ve me baba. Po, valla. Shire, marësaj me shëm gjallem, goja mi altë për qëtë. Kshire. Ti po më kalëzon mua e për Ramizin. Që gjyshe, katra gjyshe, e kreqë që i kemi pas brezët, a ne jemi konë hasmi me ato. E ti po më kalëzon mua për Ramizin. Në s'kina pas kur një farë dhe hasmi me tonë. Jo, mërë s'kina pas, jo, po ti në moshi e i madhe, di këtë punti diti. Këtë punti diti. Hajra më së më shetë menë shumë. Shota i livadit tjetra që hecë. Po e kina kosit për djeta. Po shko bretaj tjetra që, shko të kali, të lot, banë kryna i punë të dishka që. Kali, kali ke për djeta. Hecë ku, hecë, kada, hecë ku. Hecë një momë që të të platë. Hajde. Kape që të hecë. Hecë. Gjalli baba, zëllot. Qaj e kipi me baba? Baba. Buka ki hangër me baba. Baba. Hajde me baba. U hangëra buk shta së gjova une. Hecë me baba, se gjuna e lodhë. I bardha që ka jeme, ku ishe be e vlatë, qithë sabaj një jëmë të të kërku. Ku ishe me sabaj nonës? Ojnon, kështë e drita minimu për qejsë, se ju kanë afru dit, ojnon. Po, a? Po, ojnon. Shumë mirë pas ke bo që ka jeme. Po, ngo kënejna. Këqyrë mës me të pa i babajot kur për shkon atje. Hmm? Ku shë duron ato? Ku shë ja duron atë gojen, a? Tu bërtite, tu boje, su ne durejmë. Jo bërë non, baba su më shë, po edhe na s'kim kur gjabëm me ta bë non. E di bërë nonës, e di s'kemi, ama jonë mledha ti e burat me ku vendu ti qka. Për që to jam të tonën. Jonë mbledhës se shka kanë me vendosë, shka kanë me bo një zote di. Inshallah bëj non, pajtomi me ta se kur gjo s'kemi. Jo, bre me nonën... Kur gjo s'kemi oj nonë nonë në mërë zvejte? E di me nonën s'kemi hiq kur gjo pa i baba jote ka atë kry, qyke ka! Kur gjo si merë vesha jo kry? Valla bre nonë, ka ardhë koha, mu pajtu me ta. Po bre bia jem, ishalla pajtohen. Pajtohen e na hiqet që ki farë zulumi neve. Ishalla oj nonë. Ishalla që ka. Tu nga o bëca Rameza që shje. Ajde Shabon, ajde ashtë i vera. Që shje u? Mirë bëca Rameza, shqiti. A i mirë. Rash, nash. Po e mirë bë, që e një fardore qëto. Qësh po galloni? Pa e të më në ule, qëto pak ishe ma tripe, mojnë vetin po. A, njani, bashkë. Ti, a i mirë, a ke mujtë. Mirë, mirë. Me shnet, a i mirë. Që vre, pe bogati, që zjormi, tha gruja një flipe që esu me. Ani mërë, po që. Hajde, hajde. Jo, bre, bacaramis e erë, da veç me bo një farë mua betimit. Fol, shako. Bacën po, shë e ki. A? Aja këshit Alijesa? Bacën teme. Po dhe po, shë e ki të rej, ka bacën. Alijes? Po dhe Alijes, Alijes këti Alijes. Aj ty be jo, pse kusht tha? Aj Alijes as gjinal be nuk i hap. Po e di. E pja bacën. Ja, valat veta se Alija bashk me djallë vetin. A? Ngullke, hunja, tak, tak. Mboqe teme? Tak, mboqe tonë. Alija? Alija, që shke ftirëzivi Alija. Heo, Ale, heo. Kjo më kur që telash, pa telash, bashkë. Ala, se ti, unë ati ke... Shaban. Gjithako një telash. Qo se me imrejna, hajdo bu imrejna. Ja, shkova, se peti se... Se ti me ftoftove... E ja kam pun, valla. Jo, mos, e rone i kam do pun. Da drun, kam i cakat, ka shpia e... Një me? Veq e rda me t'kaldzu, se shka o puna me ta. Ani, bocit, falin nërë shumë. Me t'mira. Bacaramis, biri mas kësaj pun. Jo, i shpagalli, hajde se me qatull ka me shku. I heq shpagalli, hajde me t'mira. Koko, ale, koko. Heq ta shkaldzini, t'i që. Ale! O, Ale burri! O, jo!
Uga të burë. A me zbore? Hajde, bujro. Qështë e? Mirë, nëmë, ti qështë e? Mirë. Qare mirë të paska prunë këto? Erdo me një farpon, o burë. Hajde, erli koftë. Ba që e me poshtë. Cilën ba që, a gje poshtë e kia? Po poshtë, te kroni. Edhe? E këshim pas po, një farë burri të ngullë hunja mba që teme. Erdo drejt e ti thash, mos helbete e ke pati. Une s'kam qëtër punë edhe qëtër gale vesh me marë kush do të ngullë kunja në përbache, edhe të bashkë Aramizit. Po hajde mos më shëtit pin kodër në kodër e mos mi sel këto mesele, kalzom drejt s'kam shpuna. Ale, unë qështu di më thonë. E kanë podi, kanë boqe. Tash nashta e diti. Po mas i spedishe, atëherë mirë me që burë. O ti, jo, Aramiz burri. Ka dalve shpak. O pir! Pa i këshire që atë seni që gje, e kam shef me një qosha gje. Nuk mund është me mërë në konake me mërënu me fjallë, këto se nuk dellet. E qëtërën herë, kur të më vishë, e di që është për cili. Ali, i ko është falë që s'kam vakt. Se pash shapere një që tu e kësha sosë. Në qëtë vend kësha lonë. Po jam të shku mbas punëve të mi, ja? Po a fu që se ke pa, jo? Hesër Ramiz. O birë! Hesër Ramiz. Ajë, kërë të shohën e tana e sotë mi këtë punë. Ajë që dëbaj kujën e tihe, kujën e vorëtën e... Ramiz Pisi. Më vjen konak këtu edhe më ngrenë zonë. E zotë se edhe më lanë në gjysa që... Uobo. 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 Qka ku ke Ramazon? Hajde, shko me pim ka një qaj mrejna. O leve birë qëfar qaj, pashalla, i vesh edhe qaj më kam etë. Leve se kam gajle qira, pash zotër. Ti mdoket edhe për të mirë me të folë, ti prap shtrem të ero e merë vesh. Aj, pash zotën, mosëm hip për me kryollë të dimet thamëm. Mosëm qërë ma betë shumë e shumë. Po ngom këta. Folë. Ka ato bachët e Ramiz Pisit mos je kanë helvet. Po unë dje kesh. Shkova i ngullet do hunja, pse shkova? Ku i ki ngullet do hunja? Te baqja. Te Ramizit a te jonja? Te jonja be. He zot, he zot. Ah, Ramiz, Ramiz. Kja sot këtu, në barë mërë këtu. Po a? Po a, po, nervoz mërë. Njësot këtë dë më abete, kodër më kodër, dë të mësile pjanësh, jo, mësi kini ngull, jo ato hunja, jo a nej, kënej, pasha zotin, nuk e di shem ka nërë se që ti ja kësha nëmru në balë, ja kësha nëmru. O, Bob, mos u merë me tonë se nuk i kina arenet në mu marë me tonë njëherë. Kina puna qira na. Bala, mirë e ki birë, mirë, mirë. Si kimi arenet mu marë unë me hunjët e me bachët e Ramizit. Po që ata dhe, shkore dhe ti mirësh me punë Badihava, me fjallët e Ramizit. A Badiava po të dukën ti këta fjallë me të artun, kanak, me destoboret, me të ranu, me thanë, ju më kini shku, huja më kini nun bache atjeja. Are, largomi këto, largomi më shpejt. E shko pi qaja, shkaj të pia atje. Ajtë se që po shkoja. E zot, dhe. E pak së më gajteve. Pak të më kështë gajten, nuk kështë bankë shto. I lanëm i shekanën. E pëha të Ramizit të pëha. E, pse së ngre bukë këti njëri? Pa shuaj dhe këtë u farës bukë e pash një zëtë. 700 galin kryi, kam ti bukë më thukë të. Pse? Dhe e pash një zëtë, unë e zdijat që ka me dalë nesra jashtë, bukë. Pse qka u bo umëre? Arave në Belame dikona, qka u bo? Se këtu të ne qdo ditë, diqka po pjevë? Po, bash, bash, mire ki. Me atë Ali Dreqi, me atë Majmunin. Me Ali? Po dhe? Paj. Desh u banëm të sofa, mëjtje. Ko? Kesht aje, e nabore zel. Pike, pes, kem të shku.
Pse jeni bo rezil, qka u bo? Qka u bo? Ky shaboni, ki dreqi tjetër. Po? Po ki ati përzike të lomshë. Aja që bezo besë këtëna. Se ky tha Alia ka shku në bache tonë, e? Edhe ka ngull huja. Huja? Po? Bache? E tu m'hypi gjoki, tu m'zejta, pasha mi zot, me qatu drejt e Alia shku dhone. Në bache të ne? Po po? Edhe për ves ata, jo, tha unë në bache të ime, unë të e jotja s'kum prej kur gjo. Ha, mëj pun, po që tash si që ishë se di, se di, se di... Po tash qka ka me u, po që ishë me të puna? Puna kur që ishë ka me të? Puna së ndalë jashtë tash. Se ka më mëzon u dhe ka më mkorit në zitë krejtve. Po pala, vetë po i boni këto punu nësë po di qka me të. Vetë, vetë. Yeah. Kua djoli? Si ti këto pari duhet me që? Bali! O, Bali! Qa? Falë, bo. Hajtë. Nga, boba, që vë të thamë. Po, po. Sot, kemi lonë krejt punë të shpijës. As në livadhe, as kur kon heqë. Kur një farë detyre s'ki. Kemi përcjellë këta talijës. Kush he, kush del, shka bojnë, tek bojnë, shka marojnë. Fi e përpeni kemi rollu në kalzu. A morën vesh? Po, la, be, bo, pete pra më lojë, bo. Po. Po, qka në interesan ive qka bojnë ta? Ata e në shpit vetë, o, bo. Unë e pete praja. Po, la, pu, bo. Një me? Qu, qu shpejt? Qu? Lije më rëdjali se s'ka faj. Shpiri i kikesh, ki pa amet m'kallzu për te prajone. I di unë për të minja. Haj qu, qu be ma do bo kjo ti. Po ti apo s'po don me ungër? Qe qe tash po du, qu? O, ty pis t'i këfar. O, bacali, tu nga tjeta. O, shabon, hajde, me serë. Si, bacali, a je mirë, a ke mujtë? Si që rëzodit mirë. Qëri ja mirë, për doke shpashe. A je mrena si dush? Ja, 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 pa ullëna pak qëton për nga tona, e ja ki drumë. 200 vjeti ka pa ki drumë. Po, la i ka ba. Êshtë, ose dhe plak jo të akon gjatë në të kohë. Për zotë, për që drumë? Po, la i, po. Vjetët po shkojnë, bacali. Po, la i, po hecim, po hecim. A një konë mirë, a një konë rahat krejtë kështë familjë. Po, që ajo bre me rëndësia se... Që hejo familje më konë mirë. Ja, jeni mirë. Na, mratë mirë njerë, për ditë thmin ti kam pak të vëngli, pa kajnë, pa si. Po. S'po bahon, type. Ka që të arët e tua që po shiki, a je koni që ajo, se sa ishte gjalla i plak i ka punu, valaj. Po bre, baba i majke, sa ishte gjalla i punu, për dhe unë ti punu jam. Po, mirë. Erdha Lia, edhe tha, po ma shë... Lia jam one, o Shaban. O, Ramizi, bre. Shka Ramizi? Ramizi ki ki fëtërzivi ma shalin ka kryja që pa jetë. Shka ka përzi punë, Ramizi shti? Shka ka përzi? Erdhë djetë unë në shpiqë ti. Edhe? Apo ma shë tha orën e madhe. E u... Ku mor pare me ma blebe mu orën? Ramizi, pa s'ka bon pare. Pa Ramizi, i ka bleli valla të sadrisa, din? I ka blej, i ka blej, livad dhe sadrit. Gjysën e katunit mërë argat i ka morë. Që që kjoj Ramizi i ka morë gjysën. Edhe a di shka më tha? A di shka më tha? Pëse unë e për këto i ri, edhe mu e gjerë, edhe i artë. A di shka më tha, bile mu vërsul, kështu a din tha. Po gabon, e pithu tha Alijes për këtë tokë. Ramizi. A i tha ndrysh i dajnë punë, tha unë e ti. Dashke me thonë që ti mundush me mashit pas ka. Ngom shaba tham shti këtë mëne. Si po vjene, po na një drejt që shumë. Net vjene e net mije. Ajo tokë që të kametan, atë tokë vesh që legojen sa ban pare edhe ti nëmëroj në ven. Atë tokë mu kemi mashit e ishala plas Ramiz Pisi. Pa i për pesburë që është në adimit që e jo, valoj, përinatit ati ka me ble edhe gjysën e katonit ka me ble përinatit Ramizit. Ua, mas më qitë të laushe me ta pash zotin se... Nuk kam, nuk i ti, mas më është zitë për këtë punë se... Unë e ti nëmroj ti e parët, më ka zonë sa bantoka edhe unë e të ri mas me familje me tanë. Po veç ata orë... Ti mas e latroni për këtë punë. Ne kam lu bari, që e djali nesër le të kosit, e ta na bojnë pazarlik për pare. Aja është puna me vogël, po ti këtë punë prej e këtu. Tokën e marone, net plase a i Ramizi, ishala kupë. Halikoft, halikoft bacali. U të pasha zotin, unë e këmë ditë, se edhe një ditë nungë dhe kur të pasha thash për qëtë punë. Kur ma përmenë, se më nuk ma këtë i përmenëve tokën ti muaj? Jo, bre, për macat edhe për minë që i bënë mua betë.
s'ka pas asha s'moca, s'min këtu kur ka ardhë s'ba ca ali me familje këtu. Po që përsa unë isha ti thonë? Edhe Zabelin të kështa kësha blesë, e kësha lën ramizit. Jo, abre po e muraj që me zorma ka marrë, s'unë me qef kur që kësha thonë. Ah, ramiz. Ja, ja, me zorma ka marrë. Po më këtu prej e këtë mua betë këtu, edhe mos më mërzit ti, unë e të rëj masë. Ani për hajna koftë. Hajde. Hajde pra, ba ca ali. Ja pash hajrin, brez pas brezi, e inshallah, ja shif një hajrin me kakre... Veç me këta meru vesh, ti më mësë më përzime ta. Ti, gjumin, bane rahat, mësë më mërzit për këpon, zotin se valaj... Ja gjen i lashin edhe ati ramizit do në. Ani, hajde unë e shkolla një vetë, hajde bash ditën e mirë, bëca li, faliminer! I, ramiz pisi, ti ki gjithë me mu. Po, pasha një zotë, kitë katunin ka me ble. Vesh plas i shova. Ramiz! Ramiz! O, hajde ali burri, hajde. Qekës, po, ja, kjo vjera unë e kejtë. O, Ramiz burri! Hajde, ali, hajde! Qëshia, bur? Mirë, ja, mirë, ty qëshia. Mirë, shka po përthet? Nuk po përthas, jo. Hajde, imrejna në kofsh me imrejna, hajde. Ku me hi, në konaktonin me t'imrejna? Gjallë në konaktonin nuk t'hi kur. Po nda që, bur, mas dash s'ka shtësi me zarë, jo. Falë, shaki. Ka marrë një, dy mua bethe me i dojt me ty. Hajde, koft. E po, Shabanin, pa? Fola për atë farë tokën që kishtë atje. Kjo pun ka marrë fond. Puna tokës, a? Puna tokës nuk ishtë ka ban pazar, ma. E kam ble tokën none. Ale, atë punë e kina kry ma herët. Puna tokës ka marrë fond. Unë e kum hi atë e mas hente tash me thuj kraun e hënes. Ramiz, merë dhe më konak një herë. Me ato farë kujnët e tua, jote bashkja jote, jote bashkja jemi. Kujnë jote, kujnë jemi. Mos më përzi në pazar se kjo pun ka marrë fond. Ali burri, mos më rritë zonin se pasha një zonë kjinë konak. Ramiz... Nuk po du se gri të baj për lak në qëto. Ramiz, apo të ngojnë vesh ka i do folë, Ramiz. A janë të të gujnë ty, jo burë. Më ke inë kanak edhe alo përmarit zonin, a? Ramiz, kjo punë ka marrë fond, jam marrë vesh me Shabanin. Ale, mos marrit zonin se pas Shaperenin, të kapi qëtin kolibe qenit qëni atje. Kujnë bre qenë pithuti? Qenit i thash, kujnë pithuam. Ty! Mos më ngrej zonin, Ramiz. Ale. Mos di me thonë se dhe durimi ka një farë fundi, Ramiz. Ale. Bo po thamë, Ramiz? Në zera dhone pasha një zot. Ramiz! Kaj që tu? Mshele! Shka po një marre ju kopë. Berat se kisë këto. Marre së për ju vjallë. Dërgo një. Hupni. Kitë katuni po keshin me juve shka u bo, qëfar belaje u bo. Po, mirët, vesh njeri me këtë rodhanë. O, Ramiz, pisi, mshele atë gojë, marë. Mshele jam të thonë adhonë e ty. Ramiz! Bëllë një thash. A u qove pi gjumit do t'i njeri a pas ke flajt, a pas ke pushu. Oj, kisha flet, o, da isho, copa për gajlët s'pët njën edhe me flet. O, mërë t'i njeri. Shka e kon pa për amë një andër. Anë dhe andër ki pa, mësëm vajta është. Mësëm andër ki pa, pare që fa në andër ki pa, pa zot. Valla këta andra, ka s'pët qojnë. Jesh me kanë më ledhen për vitin e ri. Kësi, kësi. E më një më ledhe me këto këshit. Me qëre këshit. Ramizin, Fatimën. E fillish mi tuk naq. Pash një zot. Po ty. Andër pave, ti tuk naq me Ramizin këshia. Po, ola. Hes vesh pak, hes grejme vesh pak, hes pra më të kënjena pak, hes e gurta zhaveshin, jasit, gazus t'i baj. Që i pasha një zot, aj, zoti me e përplas në gjenet, edhe mu edhe Ramizin, unë e pinë gjenet, hik i shkojnë gjenem. Unë e me Ramizin me festo vitin e ri. E zot, e zot. Së banë një rekord.
Edhe ondrat i kje këtë prap i kjeti. Pa ndër o burë, shka të baj? Sa ju sënë një ndrej që vetë ondrat. Pa ma, pa ma. Ku i kje djallin? Ku i djone ka shku, Tanina? A po, shku ala? Ka dalën, të nalë të poshtë, qika që aty në ka hinjo të bojë darkën. Shka me bojë? Pa mirë më gjesë, po! Shko bërtet është nëmre. A ti me thonë si njëri, mirë më gjesë, bab. A një bej bab, kur qërë... A bërtet është nësë kur nonë me ta pasajt. Në unë... Në më gjesë, bab! Hëzatë, hëzatë. A u që u ba fletë, në? Valaj, pa nonë. Ka fletë, ka fletë, pëse mësë me fletë. Mësë më pavë edhe ti në jandrë, helbetë, si në në jote. Valaj, po edhe unë e po shtimë, përse? A, mësë pavë edhe ti këtë kojshia në Ramizin. Ramizin? Po edhe unë e po shumë në Ramizin. Kisharte na Ramizi... Ramizi? Në una... Shka Ramizi nana? A Fatimia. Fatimia. Këta le Fatima, shka Ramizi nana? Këshërëm këtëm, në sinjë këshërëm këtër, shakaj ma betë Ramizi nana? Ha? Onë robov, Ramizi yeah. Kisharte na... Fatimia... Ja, më hangrët me të andra vesh, s'ki shi dit që tërpun me bon vesh andra me pa me martë me mgazur Ramizi, nana Fatimia andra. U qove, Buria? U qove, Igru, u qove. E më sot qovësha. Se përre, qka u bo? Qka u bo që një dit nuk u qove si njeri ti? Shka i të dosh me thonë. Po qona si gjanja, shka? Jo, jo, e ja, që shi dredhi i zmadhoni në ndrën, jo, fjallt. Jo, i dredhi i zmadhoni, qa shto pi be? Jo, bre. Jo, ama. Kretë diçka jetu bërtite, diçka nervaze. Po nervaze, asit un pa. Mu kam ledh mullat që të mbarki. Jam të plas pi këti drejqi, pi këti alijes. Po, ha? Pa i kaldhej qefën ati. E po, bala. Unë t'kallëzoj ty se si me e plasat mullën. Hajde, bash po t'ngoj. Hajde, kallëzoj, qysh me plasën e mullën? E bash dje grune Alice, Hafizën. Po? Edhe bonën pak mua betë atje. Nime? Mua betë pa i bojo. Po dhe? Jeni knas? U knas, që m'balla. E kush dha leje ti me full me to? A dush me vej dikan, a t'shkoj, a më t'shkoj, ja. A keni najsen, a një nga trua, jo, a. Se grup që spi, se qëllin kryen veti po nani. Po hajt se pita një kafe edhe po në pak muabet. Hajt, hajt, edhe kafe ke pi. Në shpit hasmet. Au. Po bravo, ja, ja po. Pa i lash mu më bo, ty i bengoj kurse shni. Ti ke shkute të. Po ani, ani. Qysha kënje njës edhe, jo do një ma plas mullën qështu. Bala, duhet mom me i dhonë fund kësaj nga të rese kështu, bol ma, bol ke ma. Një me? Bol valaj, a ma s'pëdurohesh, as ti s'pëdurohesh, unë s'unë pëdurohi, e se di ma. Ne kemi mu mledhe dhe kemi me festu vitin e ri bashk. Jo. Po vala ne grat po, e ju burat nda që t'hajde një, nda që t'hiq mës hajde. Une kur s'ki për t'un po që aty. E po edhe une ta tregove që ato. Qka mendove, qka kemi vendos ne kur folëm, grate, qështu? E hajt bashk du mut po, a kemi shkutit e ajo, ajo po vjetë ti. E po bashkive. Hajt. Ale! Pa nalbe bur, nal. Shaka kriz që tashë rames. Marabo bur. Marabo. Qyshi? Mirë, mirë, mirë. A mujte? Po, peqojmë dhe qyshve, qështë. Njeri me menë po hetë sot. Pa, pa, peqo që pak se i trullaf t'i e sëm po e hese. As nuk ta. Për s'kejmë ka përseve sëm po e. Jo, valoj t'i bes pas në po. Jo, jo, e posh, jo, e posh, jo. Pa ani, ani, jo, ali, jo. S'ka lidhje. Qyshini? Mirë me nam, shqeqer zotit nam, mirë. Shqeqer, shqeqer. Vëllë na, valoj, që, qështë po kalojmë t'i be. Mirë, mirë. Se t'i be, kem të shku pas, valoj. Aj, pak duhet me e kris. Pa, pa. Hazër kem, unë e poshim më mërinë në veç në kufi. Pasha, një zotë sekundi akon pyqje me ti nëmru plomat në balë. Aj, ty i be adhoni njësaj. Eh, mërë. Njësaj, valdoj. Po, shuqër ki pleshnori dulë. Po, po, po. E na qëtësaj, bani mirë.
Se valla, ke pas me hec. O, i lumi zote ka qu, e, a kon taksirat me pështu, ja, unë i ati. Pa, pa, jo, ja pështu më të dytë, shem të pa, unë, shqirë, pa, mu, e ku menu, ka gja, shumë që të më abet. A. Keta të më do që kjo far pishpiriki, kjo shaboni. Shaboni, bëtua. Kjo i ka përzi i lomshat, kjo i ka poqullin që shto, e da është i më nga prun që ditë. Valoj, drejten me thonë, edhe mune ka menu këtë mund dhe shveç ky pishpiriki Shaboni ka kalkasht këtën. Pa, pa, kë, kë, kë. E nuk e di kudret e në vishën konak, kunjin, jo të bacha njeme, jo të bacha jode. Shaka dhe është kënjerive këtë kunja dhe është. E, më i pun, ty i be kem të shku poshtë, po, shqyqer, shqyqer, nuk e kam për diçka. Se valoj, aj, minë të presë edhe në mirë, po, mas t'jo lëmë fmive të lashe, mas, a pedi. Ma mirë, qëtë thumjet, pa i thumë jo burë, se ka arë vakti një me, i kina bo o do vjetë. Mas ta qojnë bashkë është të tipe, se sa të shku? Ngonë këto, Ramis. Fale, burë. Aji, kadal, kadal, po afrohet edhe vitiri, e drejtër me thanë folja dhe me grujen. Po? Tha, pse me tha burë nuk e thirë Ramizin, tha, po, vesh me u përla e negni, tha, ne dhe marë e grujen, tha, ne dvenet e na, tha, në konak për vitin e ri, tha, e... Doko, dil, mere gruja. Po i valoj, mirë, mirë. Mere edhe shmit, mere edhe hajrit e na. Ty be edhe në e kumenu, edhe në thasht kjo thiri, po, mas i pa thirti, ani, po, a ty mki. Jo mëra i gruja, po më thasht shkojmë të Ramizi. Po jo bethash në të venet e na, thasht shkojmë. Jo mëra, jo hajt se vim, vim të ti, bile e marë një kilë sheqere, qaje. Jo mëra mas merë kur gjanë, e, mëra në cilë është më abeti me në shkuje. Po, mërë qish jo, ish, marë duhane, sene, una, tu jam e të 25-tin. Iq bagojnë. Ja, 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 Ramis, unë e thira për natën në vititri, nuk thira një api përpara me marrë në konak. Ja, Ramis, Ramis, ma që thesh për tham. Shka del një fjallë bigu e steme qashtu jo. Jo, Ramis, unë e thesh për natën në vititri. Edhe mere thash grujen, mere thmite dhe hajde, hajde në konak. U, ti në qës... Upa. Kështë, topi, do me orë të ka topi. Shaban? Pako, paja. Kome, pak. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hehehe. Këshere, mare, këshere. Hol, Varukin. Dhe tjeta. Uke, adorë. Hajni mirë, për? Gjithë ma adorë. Mirjan, a mirë. Mirë. Familje që shkete? Mirë, mirë. Shë që të hajnë bukën këtë, Mirjan. Mirë, mirë. Këshere, mare, këshere. Shë këki bomë ju kështu, shë këki dalë këtë. Ilmija, që shoj ilmija? Së ilmija, kom pak pun. Ja, ja, e di, e di. Pasha, zotin, kom pak pun, se kisha bom pak ma bet, po. Jo, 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 ka dalit, se do është amat vejt. Ilmija, që shoj? Të ilmi. Me shëfkijen që u vrajten. O, nuk e t'i bretë. Jo, se t'i... Musën a venje. Kis t'e di, ka mas përshë. Jo, pasha, po shkoj një. Jo, nalë, nalë, jo, kështë dashtë të më dhejsh. E, musa me akijen që u vrajten, a pënjef ato di? Po, po, dhata. E dhata, a pënje? Po. Pënjef, ha? Për shka u vrajten ato? Shka u vrajten ato? Por kush për di, ma thu, për shka? Se di, valla, une nuk e di, nuk e di, nuk e di, nuk e di, kalpo, her të aji, her të aji, nuk e di, nuk e di, shabat, në fët, bol, bol, se e sose, bol, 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 ha, bol, ha, mere vete këtë ka pështonë, sonë brejimi i ti në apëshonë tonë, i kujnati, Qaj i jot jo? Paj se përna shek kur se u përna më bërë. Hec, hec bërsh nësë, hec. Hec, ali, leje. Bo, leje, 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 bo. Kukko. Va, va, va. A i nëmë shkëm shtiri. A në vesh me këta muta. U nëmë. Mirë si e gjeta bura. Mirë si erdhe. Shkja ki mund shkryo. Edhe si ja. Ja. Mos të shna kërë, none. Këto di për pak kanë të vra. Po, shqyr, Shaboni urtu u mosht men. Shaboni, duhet mi atit. Atit, po, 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 po. Po, hajrë dull kjo, shqyr, hajrë dull kjo e...
Po. Me të mira edhe këtë mbledhinë e kemi bën këto me festuosante se vallai pleshnori pa drejt. Pak na u ka dashnë ja që nis ballin aty në anë plumë ja që nisën. Shumë në fitel më ka dashur edhe mua për pesë. Ko. Zot, dosh e zot ja. Ai mos e tjer më abetin shtë. Re, re, re mos e tjer më abetin, më shumë se hajde bon. Çka po du me folun është ai. Është. Shqyr që qaj zoti ty, e u pajtum, e u dretum, se valoj kem të shku pashna. Po, urime vitin e ri ju kuft. Faleminderit, faleminderit. E këzofsh mi bashk, gjithë mund që shto mot mote. Shalom e të mira. Kresja një bura, kresja një. Hajde ma bura, hajde kresja një mës. Kresja një. Yeah.
Falinder shumë. Që kësirë nona qatë vichë e ka prej ati, hajde. Vichën? Po. Sonde kina? Sonde, sonde, po na. Ajta shau, po gati. E, vali, po. Pa i vej, sa kështë të thonë, apo që me qyshemi që shtu, me shku ka onde? Jo, vala, njerë, pe prim, që do njerë, e të në... Po ta shrojmë sonde. Ne shë prama, shkojmë të ti. Kismet, kismet, po. Kresja një burra, kresja një. Thank you.
gjithmonë. E ju prof zemra. Ju lum goja. Mora Shaban ti pa erosh Alkins? Po. Shaban. Mo xher gjithë kena ditë mi ora veglave. Keni ditë edhe shetan lëçe me bajë. Jo kush jeni? Jo kush jeni? Ti shumë punë po thashë për dorë. Po tipe, po. Hajri shalla. Çao, ja, inali, inali. Ha? Inali, inali.